Lavdi dhe falenderimet i takojmë vetëm Allahut fuqiplot. Salavatet, selamet qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Përshëndetjet tona qofshin për familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për shoket e tij dhe për të gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e Allahut xhaleshanuhu deri ditën e gjykimit. Vllazër, fatkeqësia më e madhe është kur njeriu është zullumqar, është tiran dhe shtiret se është i shkelur, se të tjerët i kanë bërë padrejtësi. Kur njeriu është i prishur në krejt aspektet, me morale, me krejt, edhe shtiret se është takva, dhe më thërë është i shumë i devoqë. Han haramin edhe shtiret se është njeri i përvuajtshëm, që jo vetëm që nuk i largohet haramit, por edhe gjërave të cilat janë të lejuara dhe atyne u largohet. Ashtu shtirët. Për çdo ditë vazhdimisht njerëzive u shkakton dhimbje, probleme, ngatresa, edhe thotë se jam i mëshirshëm. Pra ju e dini çka është duke u ndodhur me muslimant e Palestinës apo të Gazës që sa muaj. Pra ju e dini, granatohen spitalet, mbyten fëmijët, granatohen edhe shkollat, po edhe xhamit, edhe kishat, edhe përsëri ai shtiret se është njeri i drejtë, njeri që nuk i shkel të drejtat njerëzore. Pra me vërtet kjo është e fatkeqësi e madhe. Unë do të sjelli këtu një shembull që është shembulli i gjallë. Në luftën e Vietnamit, një gazetar e pa vazhdimisht një plak i cili rika që ndrojka para shtëpisë vetë të rënuar, rengatej dhe si pas besimit të tijaj e ka ndez një qiri edhe ri, vazhdimisht për çdo natë. Edhe ki deri në fund luftës. Edhe ki një ditë për ditë dhe gazetari ndalë dhe i thotë: o ti zotri, ç'është puna jote, pse ti rri këtu me këtë qirin këtu? Vazhdimisht. A mendon se do të mund bësh diçka ti? Do të ndalish luftën? Do të ndihmësh vendit tonë, do të ndihmësh? Thot, unë e di se me vërtet unë nuk mund bëja asgjë. Por unë me këtë qëndrimin tim para shtëpisë time luftoj për atë që mos më ndryshojnë mua ata. A kira parasysh, që mos më ndryshojnë mua ata, që ata mos mundet të më prishin ndërgjegjen time që e kam të pastërt. Se ju e dini, me medjat, me qametet, edhe fillon dhe më thotë me ndojsh pak më ndryshe. Edhe atë që është i shkelur, atë me ndonë se është a i që i shkelen të tjerët. Paramendoni, ju e dini të gjithë, se ne duhet, dhe më thonë, të ndjehena, si kur ata, s'pa ku do ndjenja të kina, dhe më thonë se edhe ata kanë gjak. Gjak i tyre nuk është ujë.
trupat e tyre që janë të coptuara, të fëmijëve, ju i dini kini pa, nuk janë dega të ndonjë peme, edhe pse edhe druni, po duhet të ruhet. Pra, thot unë, e di se në bëja zgja, por mundohem me këtë qëndrimin tim këtu, që mos më ndryshojnë edhe humanizmin njerëzillëkin tim si njeri. Se njeriu, zulumqar bëhet edhe më i keq se kafsha, se bishat. Me që u për shembull dëni bish, që të bëjë një gjë të tillë fëmijët të mbytje, t'i lane të vdesen, a e bërë një gjëtë të tilë, si zonë. E kini pa, edhe kali, për shemëll, e qonë kokën, e qonë këmbën e vetë, që mos e shkelja të voglin e vetë. A njeriu, ndë njeriu, do më thonë, tregohet e gërsirë. Dhe më thënë dhe njerëzive civil që janë. Pra, unë ruaj, thot, ruaj në dërgjegjen time të pastër. Unë, thot, mundohëm të them të vërtetën. Dhe unë do të vazhdoj deri në fund me këtë qëndrimin tim që u duket të tjerëve se i vogël është, që une mos e humb njerëzin time, që i thonë anë e njerëzi lëkin, si njeri të ndihem dhe të jem. Pra edhe ne, si ki personi, si ki plaku, edhe neve duhet në kujtohet si musliman mundimet dhe vuajqet që i pësojnë vlaznit musliman, vlaznit tonë në Gaza edhe në vendu më thënë më gjërë. Adhe të punojmë për atë që ndërgjegjen tonë të kina të pastër, që kur dalëm para pasyres, të shohëm vetën tonë, adhe të themi se elhamdulillah, në më thënë unë jam njëri që e kam ndërgjegjen time të pastër dhe nuk i ngatroj gjërat, nuk i ngatroj kriteret. Të keqes i thëm e keqe, dhe të mirës i thëm e mirë. Pra, ne, normal dhe më thonë, duhet të bëjmë diçka. Ajo që duhet të bëjmë e kemi thonë edhe më herët, nëse në bëjmë diçka tjetër më shumë se o nëse jena prej atyre që shkruajmë, mund shkruajmë dhe një artikull, nëse jemi prej atyre për shemëll që të rëndom, atër spaku në këtë muaj të bekuar, të lusim Allahun që në shanuhu për vlazit tonë që të alargoj atë mundime, insha Allah. Pra, nuk dësha të zgjasë më tepër, do të mjaftohëna me kaqë, por kjo letë jetë, në më thënë një përkujtim për ne, që mos i harojmë vëllezërit tonë, musliman për spaku, në lutje tona, edhe në këto ditët të bekuar, inshallah, edhe ata kur të hinë në Ramazan, inshallah, të hinë, në më thënë, më të vërtet të lirë, edhe t'i kena të të drejtët e tyre, spaku, në më thënë, elementare t'i kena. Para me ndoni ushqimi e ndë nuk hinë, ushqimi, me miliona njërës një shleperë, di shlepera, bes shlepera. Para me ndoni, dhe me thonë, ajo katastrofë është, a miliona njërës. Besoni, dalën dhe me thonë ato musliman, thoni dhe, si me ndoni, a ne jena numër, në kini shëndru në numër, në shifra, janë bitë kaqë, janë bitë aqë, sot qkaqë, nesër aqë. Pra, a mendoni se ne i në numra? Edhe ne kemi gjakë, si kur ju. Edhe ne dhe në dhemë.
Pra duhet t'i kujtojmë ata, inshallah, Allahu lëshanuhu, sa më shpejt u alargon mundimet e tyre, ela in ahsanil kelam, u ablaghal nidham, kelamullahi al-melik al-aziz al-mannan.